Shqiptarët që ndodhin në Itali si dhe çdo qytetar tjetër, nisur nga sot kanë mundësi të vinë drejt Shqipërisë përmes ajrit, ndërsa nga Shqipëria drejt Italisë, nisja e fluturimeve nga aeroporti ndërkombëtar i Tiranës është ende e kufizuar. Pasuajse 3 muaj tashmë personat e lejuar që mund të fluturojnë nga Shqipëria drejt Italisë janë pasagjerët rezident, pasagjerët që udhëtojnë për qëllime biznesi, si dhe ato që udhëtojnë për arsye shëndetësore. Drita jeshile për nisjen e fluturimeve të rregullta ka bërë që sot aeroporti ndërkombëtar i Tiranës të ketë 4 destinacione drejt Italisë, përkatësisht në Firenze, Milano, Bari dhe Venecia, me përjashtim të shteteve si Serbia, Greqia dhe Austria, vende me të cilat Shqipëria i ka hapur kufin që nga 15 qershori, tashmë ka nisur fluturimet edhe me shtetin Turk. Aeroporti i Istanbulit është i vetmi i cili ka hapur kufin pa kufizime për të gjithë pasagjerët. Sa i përket nisjes së fluturimeve pas një kufizim drejt vendeve europiane, Komisioni Europian ka rekomanduar që për Ballkanin kjo të mundësohet në fillim të muajit korrik.